Po mirë, kontratën me Lesinë kanë mbaruar, po lënë se një akoma. Sekerino. Lesi. Ja shikoj si flasin. Media. Po bëjmë Nikola, jam me ty, kam nëse kam bindje që fiton. Nëse kam bindje që jam me ty. Ja. Ke mos e deformo. Politika pritshmërisë. Tani ti ke qenë gazetar meqenëse futi një çu tangjente të lehtë. Ti ke qenë drejtues i kohës jon bashkë me shkollakun. Ne kemi bërë betejë historike me Berishën e parë, apo ja. Kjo është fakt publik, s'mund ta dëshosh. A kemi qenë idealist, pasionant dhe gjithë atyre etj, mund të jetë tempër një emision për ta thirrë peka për kohën jon. Por po them që kemi punuar me pasion. Dhe asnjëherë kemi bërë kompromis me pushtetin. Pyetën çimi? Në këtë zgjedhje, si shikoni mediat? Së dakord. Mos e zgjat të ta them kështu direkt. Logon e aneksuan, por nuk ju bën logo e punës sepse kandidatët janë të opozitës. Pika, pa bër shaka se nganjëherë edhe emision do batuta për ta gjallëruar, por me lejo të them dy gjëra. Unë kam qenë aktor edhe në 2004-2005 në frontin e Berishës kundër Fatos Namës. Dhe atyre realisht kishte shumë, ishte një lëvizje e madhe, një front i madh, 27 partia, 30 sa parti nuk e di, ishte me sa